Grupi lokal i veprimit qeverisje me dhe për komunitetin është ndalur këtë të premte në lagje nr. 3 të Pogradecit, ku u zhvillua takimi i radhës me banorët e kësaj lagje. Se cili prej tyre në këtë takim ka pasur mundësin të shprej dhe problemet që ta i shqetsoj në përdishmërin e tyre, duke kërkuar njëkohësisht që grupi veprimit ingrej këto shqetsime pra bashkisë Pogradec, me qëllim që do të futen në rrugën e zgjidhjes. Disa nga problematikat që ata kanë ngritur edhe gjatë plotësimit të pyetësorve kanë qenë pastrimi i shtratit të lumit të qytetit, merremetimi i rrugës në Enfrashri, suvatimi i banesave në rrugën Kajo Karafili dhe Reshi Çollaku, mbjellja e pemëve në hapësirat e lira, vendosja e më tepër stolave në brendësitë të lagjeve, si dhe bashkë me to këndë lojrash për fëmijë apo edhe gjetja një zgjidhje për ish-godinat e oktapodit dhe turizmit të vjetër. Kjo prioritetet e lagjes tuaj, sepse jemi të ndërgjegjshëm që bashkia nuk na e zgjidh dot në lagjen numër 3 të 7 probleme me një herë. Por, ne, duke përcaktuar prioritetet që do dalin nga goja tuaj, që do thonë që problemi kryesor i lagjes 3 është, ose për mendimin tim, është turizmi i vjetër. Atëherë, këtu ku është turizmi i vjetër, godina e turizmit, që është e gjashta, unë do t'a vej njashtë. Do t'a vi të parë. Tani, për të prioritetet që kini nëzirë ju, ne? I kini nëzirë ju. Ja në nëzirë të lajështë pasë të një studim një qytetar. Mua do më përqinë për shambull që godina e turizmet të vitër dhe oktapodit ishin prioritare, në mendimit. Njashin. Sepse kam 20 vitë që po i shojim në të dereqe për tur. Ashtu, është vërtet për tur. Është yri e qytetit dhe janë dy godina mizeri, që ne aty kemi kaluar një pjesë të kohës dhe ishen godinat ku ne nga përqenim më shumë dhe i menim si pika referimi. Në takimin e kësaj të premte, ata vendosen se cilat janë problematikat primare që duen zgjidhur, si që është zgjidhja e problematikës e ish turizmit dhe ish oktapodit, si dhe merremetimi rrugës në Enfrashri deri tek Topleci, ndërsa për gjitha problematikat e listuara, grupi i veprimit qeverisje me dhe për komunitetin do të marrë kontakte me këshilltarët e këshillit bashkiak në mënyrë që të buxhetohen për të ardhmen. Ndërkohë, ditën e shtunë, grupi lokal do të zhvillojë takime banorët e lagjes nr. 3 tek shkolla Kozma Basho në orën 10 të paradites, ku do të jenë të mirë pritur të gjithë qytetarët të vinë dhe të shprehin problemet e tyre.